Romani të mjerët, nga autori huaj Victor Hugo. Në fillim të muajit tetor, pikërisht atëherë kur Sanis ftohet moti, në qytetin e Dinjës hyri një burr i çuditshëm, i lodhur nga përpjeta që kishte ngjitur. Ky burr ulte pushonte me shpinën mbështetur tek një pemë. Pasi e mori pak veten, vazhdoi të ecte sërish. Edhe pak e do të rsohej. Ai mendonte të gjente në kohë një vend të përshtatshëm për të kaluar natën. E ndërsa ecte i lodhur i raskapitur rrugëve të qytetit, as që e vinte re habin që u ngjallte kalimtarve veshja e tij e çuditshme. Burri vinte mesatar nga trupi, po duke që ishte i fuqishëm. Duhet të ishte 45-50 vjeç. Kurse veshja e tij ishte vërtet e çuditshme dhe pa parë në rrugët e këtij qyteti. Asnjë në atë qytet nuk kishte shëtitur ndonjëherë me një veshje aq mirane. E para që binte në sy ishte xhaketa e tij e vjetër, e qepur me një copë të trash. Në kurriz dhe në mëng kishte arnime të qepura keq. Peri trash i qepur shkeleshko duke i tepër keq. Nën të kishte veshur një këmish pa komça, jaka së cilës ishte mbërthyrë me një paramandë të madhe të vjetër. Pantallonat kishin aq shumë arnime sa mezi dallohej copa e parë. Fundet e tyre ishin fije-fije të mbuluara nga pluhuri dhe balta. Flokët e qethura javë më parë ngjanin si shkure me gjëmba, kurse mjekrën e pluhurosur e kishte lëmsh. Kushdo që e shihte këtë burr të çuditshëm me bastun në dorë e çantë në shpinë, e kthente kokën për ta parë sërish, aq i ndryshëm ngjante. I huaj u afrua njërit prej kalimtarëve të shastisur dhe pyeti se ku ndodhej ndërtesa bashkisë. Vazhdoi në rrugën që i than dhe arriti në bashki. Përshëndeti roje që gjendeshin tek dera. Por ata as që ja kthyen përshëndetjen dhe nisën ta kundronin të hutuar këtë burr të çuditshëm. I huaj i ndjekur nga vështrimet e tyre, hyri brenda në bashki. Dhe pas një far kohe, doli sërish dhe vazhdoi të ecte. Tashmë ishte errur. I huaj e pyeste për një bujtin dhe pasi tregua njërën prej bujtinave më të njohur atë qytetit, mori rrugën drejt saj. Kur arriti aty u ndal para derës së saj. Pas pak, dëgjoi zërin e sjellshëm të pronarit. "Çfarë dëshironi, zotri?" "Kam nevojë për ushqim, si dhe për një vend për të fjetur." "Kjo është fare e thjesht." Po ndërsa fliste ai, ende nuk e kishte vënë re mirë të përsa ardhurin. Ndaj kur ngriti sytë dhe vështrimi ndeshi në veshjen cop-cop të të huajit, shtoi: "E zgjidhim dhe ushqimin dhe vendin për të fjetur, po në qoftë se ke para." I huaj i buzqeshi dhe nxori një qese me para të cilën mja tregoi pronarit. "Ja, shihi, ja ku i kam këtu parat. Atëherë nuk ka asnjë problem." Pas kësaj bisede të shkurtër, i përsa ardhur i hoqi çantën nga shpina, e la pas derës dhe ul pran vatrës së ndezur. Qyteti i Dinjë ndodhej në faqet e malit ndaj mbrëmjet e tetorit, ishin shumë të ftohta. Pronari nuk ia ndante sy të përsa ardhurit dhe leckave të çuditshme që ai kishte veshur. Pa i rënë atij në sy, nxori një letër, shënoi diçka edhe palosi. Ja dha djaloshi që punonte pranë tij ta çonte në bashki. Ai mori letrën dhe u bë erë. Në letër përshkruaj me hollësi i huaj që sapo kishte hyrë në bujtinë. Dhe kërkoi informacion në ishte dikush i rrezikshëm apo ishte një udhëtar i zakonshëm. Udhëtari raskapitur që nuk kishte kuptuar asgjë, ju drejtua pronarit. "A do edhe shumë darka të bëhet gati?" "Duhet të prisni dhe pak. Sa të përgatitet, do t'ju asjell." Pronari kishte për qëllim të fitonte kohë derisa të kthehej djaloshi që kishte nisur për në bashki. Pas pak, a
ai erdi shqetësuar dhe i dorëzoi pronarit letrën që kishte sjell me vete. Tek lexonte me vëmendje se çfarë shkruaj në letër, pronarit ju ngrys fytyra. I zemëruar ju kthye udhëtare që po çlodhej pranë vatrës. Më vjen keq, por nuk ju pranoj dot në bujtinën time. Pse? Keni frikë se nuk ju paguaj dot? Jo, nuk është puna tek parat, kam arsye të tjera. Po unë dua ta di arsyen që nuk më pranoni. Pronari ndërkohë po nevrikosej. Unë nuk jam i detyruar t'ju jap shpjegime, por me që dashke ta dish patjetër, nuk kam vend. Nuk prish punë. Unë mund ta kaloj natën edhe në ahur. E pamundur aty rrin kuajt. E çdo t'ju bojën kuajve. Gjithçka më duhet është një cep ku të shtrihem dhe të fle. Po mirë, a nuk flasim dot pas bukës se jam shumë i uritur? Pronari hodhi një hap drejt bashkëfolësit dhe tha: Po unë nuk mund t'ju jap as darkë. Zotri, mos po talleni. Dhe tregoj me dorë gjelle që zjeni në tenxheret mbi sobë. A nuk ishte ky ushqimi klientëve? A nuk jam dhon klientë si të gjithë? Pronari nisi të bërtiste. Jam për klientët e tjerë, pse nuk e kuptoni? Dilni më njëherë jashtë. Por burri pa e prishur fort Terezin, ulë sërish tek vendi pranë vatrës dhe nisi të ngrohej. Atëherë pronari ju afrua dhe i përshpëriti në vesh. E di kush jeni ju. Ju a di dhe emrin. E njoh Jean Valjeanin. Që kur erdhë dyshova tek veshja juaj dhe nisa me njëherë ndihmësin tim në bashki për të pyetur. Ja ku është dhe përgjigja që më kthyen. Në këto fjalë sipër, nxori letrën dhe ja tregoi të huajit, i cili e lexoi me buzëqeshje të hidhur. Pastaj mori çantën dhe u largua i heshtur. Pasti, pronari i bujtinës filloi të lexonte të tjerëve me zë të lartë letrën e bashkisë ku shkruhej se sa i rrezikshëm ishte ai person. I lodhur i drobitur i huaj i qepërzum vazhdoi të ecte nëpër qytet, duke kërkuar ndonjë vend tjetër ku mund të hante të kalonte natën. Pasi kishte bërë një copë rrugë në errësirë në cep të rrugës, pa një djalë të cilit ju afrua dhe pyeti se ku mund ta kalonte natën. Së pari djali i foli për bujtinën nga ku sa kishin për zën. Pastaj tregoi për një tjetër bujtinë të dalë të qytetit. I huaj i vazhdoi rrugën me hapa të raskapitur. E më në fund arriti tek vendi që i kishin thënë dhe trokiti në derë. Kush është? U dëgjua një zë nga brenda. Një i mirë që kërkon ushqim dhe shtrat. Pronari hapi derën. Je në vendin e duhur, zotri. Kemi dhe ushqim të shishëm dhe shtretir të rehatshëm. Udhëtari i lodhur i mardhur hyri brenda dhe ul të ngrohej pranë zjarrit. Pronari ju afrua të por sa ardhurit. Mirë se erdhët në këtë bujtin, zotri. Ju merrni një të ngrohur, sepse së shpeti edhe darka do të jetë gati. Në dhomë kishte edhe mysafir të tjerë, që të gjithë kishin lënë bisedën dhe sodisnin të habitur të porsa ardhurin që ngrohej pa i hedhur sytë për rreth. Ndërkohë, tek dera bujtinës u shfaqën edhe dy klientë të tjerë, njëri prej të cilëve kishte qenë dhe tek bujtina më parshme. Siç dukej, ai kishte marrë dhe shokun e vet dhe kishte ardhur këtu. Edhe ata të dy ulën pranë zjarrit në vendin që u treguan. Dy të përsa ardhurit e daluan sa po hynë të huajin me veshjen të çuditshme, edhe njohën me njëherë. Ai që kishte qenë edhe tek bujtina më parshme, ju afrua pronarit dhe i përshpëriti në vesh, gjithsh kishte dëgjuar më parë rreth të panjohurit. Pronari u vrenë dhe pa me kërshëri të huaj i miran, u afrua pranë ti, i vori dorën bisup dhe i foli. Ikni që këtej, zotri. Ashtu, do më thënë, edhe ju e dini se kush jam unë? Po, zotri,
di gjithçka më duhet të di për ju. Po ku mund të shkoj unë tani? Po që më duhet mua nga të shkoni, zhdukuni që këtej me njëherë dhe pastaj shkoni ku të doni. I huaj e kuptoj fare mirë se ishte i pa dëshiruar. Nuk ja vlente të këngulte më tepër dhe u largua pa e zgjatur. I duhet të gjente një vend për të kaluar natën. I lënduar dhe i thyer nga që kishte përjetuar, këmbët e quan drejt burgut të qytetit. U ndal para derës së hekur të ndërtesës së burgut. U mendua pak dhe i ra me forcë. Roja hapi derën dhe ai me mirësjellje hoqi kapelen e rënuar dhe përshëndeti. Roja e ktheu përshëndetin gjithashtu me mirësjellje. Jam në një gjendje të vajtueshme. Kërkova gjithandej por nuk gjeta dot një vend të kaloj natën. Nëse është e mundur, a do më pranoni si mysafir këtu sonte? Nuk është han burgu o burri mirë, ja ktheu Roja. Shkoni e kaloni natën në ndonjë hanë bujtin dhe po deshe që të rini pa tjetër këtu, shkoni në polici dhe kërkoni t'ju arrestojnë. I shkatruar nga lodhja i mërzitur që as në burg nuk kishte gjetur një vend për të kaluar natën, mori sërish rrugën në për errësirë. Pa e pasur mendjen as pak nga shkonte. E vetmja gjë që mund të mendonte ishte i ftohti dhe uria, që po e mundonin ai shumë. Si pa dashur, ju afrua një dritare e nga vinte një fill drite. Mbështeti ballin pas xhamit dhe hodhi syt brenda një dhome të lyer me gëlqere të bardhë. Në mes të dhomës ishte shtruar tavolina. Përreth saj ishin ulur një burr dhe dy fëmijë. Tej në cep, binin në sy dhe disa karrike. I dunduar nga pamja era xhamit me shpinën e dorës. Por goditja ishte aq e lehtë sa ata nuk e dëgjuan dot. Atëherë i ra sërish më fort. Këtë herë, burri u ngrit në këmp. Ishte një njeri me pamje të vrasht, me tipare fshatari. Pasi mori fenerin në dorë, hapi derën. Urdhëroni, deshët gjë? Ai drobitur i trupëruar ju përgjigj. Kam nevojë për një vend ku të kaloj natën. Para kam, por vend nuk kam gjetur. A mund të më ndihmoni? I zoti i shtëpisë mbeti në mëdyshje. E pse jo? Po pastaj sikur i ra diçka ndër mend dhe u kthye udhëtarit. Po të doni, pak më poshtë është një bujtin. Pse nuk shkoni atje? Pa tjetër që shkova dhe atje, madje shkova dhe tek bujtina tjetër. Por tek asnjëra nuk më pranuan. Kjo përgjigje udhëtarit të panjohur e futi në dyshime të zotin e shtëpisë. Mosbesimi u pasqyrua dhe në vështrim. Hodhi ca hapa të mëdhenj drejt dhomës, la fenerin mbi tryezë dhe u zgjat nga pushka e varur në mur. Ja drejtoi atë të panjohurit dhe nisi të thëriste. Se mos i ai, e di, ai je. E di pse ke ardhur këtu. Hajdut. E trembur nga veprimi të shoqit, gruaja mblodhi dy fëmijët me krah dhe e pataksur u fshe pas tij. I zoti i shtëpisë pa dhe një herë të huajin dhe thirri. Zhduku më një herë që këtu. Tani. Në rregull, në rregull. Ju kuptoj. Do të iki që këtu më një herë. Vetëm ju lutem. Ju lutem më jepni së paku një gotë ujë, po vdes nga etja. Kërkesa e udhëtarit vetëm sa e xhindosi më tepër të zotin e shtëpisë. Po të jap ndonjë plumb kokës, atëherë nuk do të kesh hiç nevojë për ujë. U lëriti ai dhe përplasi me forcë derën në shtëpisë. Në pikë të hallit udhëtari u detyrua të largohej dhe që andej. Hapat e tij tashmë ishin të vegjël dhe të çrekut. Mori rrugën sërish nëpër qytet. Ishte thuajse mesnatë. Edhe ky qytet rrëz Alpeve natën e kishtin shumë të ftohtë. Ai gati sa s'po ngrinte. Pa u menduar gjatë hyrin në një obor të braktisur që i doli përpara.
Në rësir, Dora i qiku një deriq këtë ullët, të cilën sashtë ju paksa u hap. Ashtu në tërë me hamëndje kontrolloj që kish për rreth. Një erë pështire bënte të padurueshëm qëndrimin atje. Por me qënë si ishte një vënd i shkret, mendoj se mund të kalon të natën fare mirë aty. Pa e zgjatur u shtrim bidheun e ftot. Çantën e shpinës e vuri në kokë. E me gjithë se ishte i lodhur, nuk që e thënë të flinte. Të leurat e serta të një qeni e bënd të brofte nga vondi. Një qeni madh kishte futur kokën brënda dhe, sa po kishte nuhatur pranin e një të huaji, kishte nisur të lehte gjithë forcë. I gjori burë. Veç tani e kuptoj se streha që kishte gjetur ishte një kolibe qeni. Unë grit në këmpë, hodhi çantën në shpinë dhe doli jashtë. Tek çapitej, fliste me vete. As te kolibja e qenit nuk kam vënd. Ja pra që unë jam më i mirë dhe se një qen. Dhe vazhdoj të ecë dhe të ecë në të ftohtë e errësirë. Por tashmë s'kishte fuqi as të hidhte një hap të vetëm. Ra në cëp të murit, në anë të rrugës, dhe ushtri sa gjatë gjërë aty mbi gurë. Pikërisht atë çast, një grua moshuar që doli nga kisha, e vuri re dhe ju afrua. Ej, mik, ç'po bën aty? Si që shini po mundohen të flezojnë, do flini aty mbi gurë? E çfar ka të çuditshme në këtë mes? Për 19 vjet me radhë, shtrati im ka qenë një copë dorasë. Dhe tani është një copë gurë. Keni qenë ushtar? Po, zonjë. Po pse nuk shkoni në bujtim? Nuk kam aq lekë sa të shkoj atje. Grua ja u mendua pak dhe nxori nga xhepi 4 monedha. Veç këto kam, meri, janë të tuat. Ai zgjati dorën dhe i mori. Me kaq para nuk besoj se mund të gjej një vend për të kaluar natën. Po provojni një herë. Në të vërtetë kam provuar gjithandej, nga nuk shkova, por asnjëri nuk deshit më pranonte. Gruaja sërish u mendua pak. Ai ke provuar të gjitha dyert vërtet, mik? Po, zonjë. Të gjitha dyert i kam provuar, por të gjitha më mbyllën në fytyrë. Gruaja bëri me shenjë nga kisha. Po atë derën aty? Jo, atë jo. Por prap asgjë nuk do të ndryshoj, kur as qeni nuk më do në kolibën e vet. Por nuk prish pun. Ju trokisni dhe një herë tek ajo derë aty. Provojeni. Ustari i lodhur i afrua derës që tregoi zonja pa një fije shpresë se mund ta pranoni. Trokiti letas. Njerëzit që ishin brënda pa njëri tjetri në sytë të çuditur. Kush mund të vinte në këtë orë? Në atë shtëpi jeton të prifti qytetit Dinjës dhe dy gratë mëshuara. Njëra ishte zonja Mogluar, një grua trup madhe me veshje prej fshatareje. Ndërsa tjetra ishte zonja Baptistin, një zonja aristokrate qytetare, e veshur bukur e mesqim. Kur në port trokitën për herë të dytë, këtë radhë më fort, prifti u bëri me shenjë të hapnin. Hapeni derën, të shohim kush është dhe çfarë ka. Njëra nga gratë vrapoi tek porta dhe e hapi. Një burr i panjohur hyri brenda. Urdhroni, a keni nevojë për gjë? Mysafiri mes natës u tregoi fill e përpes se çe kishte gjetur. Jam i uritur. Nuk kam asnjë streh ku të kaloj natën. Prifti u kthye nga njëra prej zonjave. Zonja Mogluar, ju lutem shtroni tërezën me çfarë të kemi. Mysafiri ynë ka nevojë për shlodhje dhe ushqim. Darka u bë gati më një herë. Udhëtari i lodhur që pas ushqimit sikur e mblodhi pak veten, falenderoj për zemërsisht priftin, pastaj
u prezentua. Jean Valjean. Mysafiri ul dhe i tregoj prifti gjithë jetën e ti fill e përpe. Prifti, pasi dëgjoj aventurën e çuditshme të këtij të panjohuri, tha: Zoti Jean Valjean, e shoh se jeni shumë i lodhur. Për ne është kënaqësi që jeni mik i unë sonte. Shtrati juaj është gati. Tani, më mirë shlodhuni. Në mëngjes do të kemi kohë të bisedojmë gjëre gjatë. Pastaj i tregoj mikut dhomën që ishte përgatitur posaçërisht për ta. Jean Valjeani e falenderoi priftin pa pushim. Por ai njëri modest me buzë në gaz, i përsëriste se s'po bënte asgjë. Prifti doli nga dhoma duke uruar Jean Valjeanit natën e mirë dhe duke e lënë atë të çlodhej i qetë në shtrat. Mikpritja e priftit i siguroi Jean Valjeanit një strehë dhe një vend për të fjetur. Një rati të tillë që ai nuk e kishte provuar prej vitesh. Sa po ushtri në shtratin e përgatitur për të, e zuri një gjumë i thellë. Jean Valjean ishte biri një familje të varfër fshatare. Gjatë fëmijërisë nuk ishte patur mundësinë të mësonte as shkrim dhe as lexim. I atje fitonte jetesën duke prerë dru në pyll. Edhe ai që i vogël nisi të punonte bashkë me të atin në pyll. Herë si roje e herë si druvar. Elma i kishte vdekur dhe kishte lënë foshnjë të mitur. E ndërsa i ati pësoj një aksident gjatë punës në pyll. Dhe dha shpirt i ri. Duke lënë Jean Valjeanin ende fëmijë dhe familjen e tyre si mos më keq. Pas sa kohësh, motra Jean Valjeanit mbeti e ve. Dhe ju detyrua të mbante atë dhe 7 fëmijët e saj jetim. Atë kohë, Jean Valjeani ishte vetëm 25 vjeç. Megjithëse punonte nga mëngjesi deri natën vonë, mezi arrinte të çonte aq bukur sa për të mbushur barkun gjithë atyre që i kishin syt nga ai. Mbrëmjeve kthej raskapitur dhe sa fuste diçka në gojë e zinte gjumi. Por prapë se prapë në ditë të tilla, Jean Valjeani e ndjente veten me fat, se kishte edhe ditë të tëra që nuk gjente punë. Ajo ishte periudha më e rëndë për të. E ndjente vente si mos më keq. Kur nuk kishte punë, nuk kishte në gjendje të mbushte barkun e nipër vetë të motrës. Një ditë të tillë, Jean Valjeani, pasi kishte bredhur gjithë ditën pa gjetur as edhe një lloj pune e pa fituar as edhe një kacidhe të vetme, vazhdonte të ende rrugëve të qytetit. Njëherë mendoi të mos shkonte fare në shtëpi, por i dolën para syve ata fëmijë të urritur që prisnin se çfarë do usilte për të ngrënë daja. Nga halli që hiqte kur mendonte duart e tij bosh, nuk i bëhej të shkonte fare. I mërzitur dhe i pashpres me zemrën cop, vazhdoj të sillej sa lartë poshtë. Duke sërëllatur rrugëve të qytezës, vuri re se ndodhej para dyqanit të mbyllur të bukës. Hodhi sytë për rreth i shqetësuar, dhe si nuk vuri re njëri, goditi me një grusht të fort, xhamin e dyqanit, i cili u bë cop e thërime. Zgjati dorën dhe përmes xhamave të thyrë mori një bukë. Furtari që brënda në furë ku ndodhe i kishtë dëgjuar zhurmën e gjamit të thyër dhe kishtë dalë me të shpejt. Në rësiren e natës kishtë daluar një dorë që po merte njërën nga bukët dhe me njëherë kishtë vrapuar të kapte hajdutin e bukëve të ti. Jean Valjeani me gjakun që i rrithë të qurë nga dora e prerë, nuk kishtë arritur do të vrapon të ajsa të shpëton të furtarit. Aje kishte kapur dhe e kishte quar në polici. Gjyqi i Jean Valjeanit u zhvillua pa humbur as pak ko. Ajo dënua me 5 vjet burgim, me punë të detyruar. Dënimin do t'a vuante në Toulon, ku nuk vënuan t'a dërgonin më njëherë. Gjatë periudhës së burgut, Jean Valjeani u përpoq disa herë të arratise nga Touloni, por të gjitha herët u diktua dhe u kap.
sa herë që kape në arratisje sipër, a i gjykohej sërish dhe dënimi shtohej. Kështu që dënimi 5-vjeçari Jean Valjean zgjati plot 19 vjetë. Një dënimi dhënë për një buk të rjedhur, me të cilën donte të shuan të urinë 7 jetimëve. Ata 19 vjetë burë kaluan shumë rëndë për të. Plot vuajtje poshtrime, plot mundime, plot pun të vështirë. Gjatë kohës që ndenjë në burg, a jasë njëherë nuk u shëqyrua fort me njëri. As fliste dhe as qeshte, si të tjerët. Kishte vetëm një 2-3 vetë me cilët ndërron të ndo njëherë ndo një fjalë. E përveç tyre, nuk fliste me as një tjetër. A ishte njëri vetëmuar i mbyllur në botën e vetë. Gjatë periudhës së burgut, Jean Valjean u has me gjithë farë poshtërsish. Ati duke diçka e pa drejt për dërimi të burgosurve si sklever, në punët më të rënda dhe keq trajtimi tyre në burgje. Kjo pra ishte shkurtimisht historia dhimbshme e jetës së tij. Kur hapi syt, e gjeti veten në shtratin e butë të ngrohtë që prifti zemërmir kishte përgatitur posaçërisht për të. E ndjente veten të shlodhur dhe si mos më mirë ndaj doli nga shtrati. Hapi dritaren dhe nisi të sodiste për jashta. Errësira mbulonte gjithçka cep më cep. Donte shumë kohë që të zbarte. Ju afrua derës dhe nisi të përgjonte. Asgjë nuk piptinte. Hapi paksa derën e dhomës dhe u vu të dëgjonte sërish. Të gjithë duhet të ishin duke fjetur, pasi nuk dëgjoi as zhurma më e vogël. Pak nga pak, sytë nisën t'i mësoshin me arsiren. Ndaj nisi të dalon të objekte që kishte për rreth. Në cep të dhomës vuri re një dollap. Aty ishin të rreshtuara enet argjënta me të cilat i kishin servirur darkën një natë më parë. Pa u menduar gjatë, vendosi. Do merrte serviset argjënta dhe do largohej më njëherë që aty, pa u ndjerë. Në treg të zi ato servise do të kushtonin më e pakta 200 franga. Mblodhi me vrap enet argjënta dhe i mbështolli në çantën e vetë të shpinës. Nuk humbi kohë për t'u veshur se një natë më parë e kishte zënë gjumi me gjithë rroba. Ndaj hodhi çantën në shpinë dhe ashtu si e kishte bërë plan, doli prej dhomës pa u ndjerë. Pastaj i hoqi llozin derës së madhe. E hapi dhe u përvodh jashtë pa humbur kohë. Tashmë ishte në kopsht, që ati u dha këmbëve fort dhe u largua me hapa të shpejt. Ecte pa e kthyer kokën pas. Kur u largua një cop rrugë, mendoj se ja kishte dalë në ban. Në mëngjes, zonja Magloire hyri në dhomën e priftit e tronditur dhe i tha: "Shkëlqësi, nuk po gjej sunduku me serviset e argjenta." Prifti hodhi syti qetë për rreth, vuri buzën në gaz dhe i tregoj zonjës së shqetësuar një sënduk në cep të dhomës. "Ja ku e kini sëndukun, zonjë." Ajo vrapoj dhe e hapi, por sa e hapi lëshoj një ullërim. "Shkëlqësi, është bosh, serviset janë zhdukur." Me shqetësim më rendi tek dhoma ku kishte fjetur mësafiri një natë më parë. Dhoman e gjetën bosh. Atëherë zonja Mugluar vuri kujan: "Zotri, i ndëruar ati, huaj i paska ikur, dhe serviset i ka marrë me vete, i ka vjetur që të gjitha." Prifti vazhdon dhe të ruan të gjahë ftotësin, dhe në fytyr, akoma i mbizotron të ajo busqeshje e qetë. "Në regull, në regull, mos u shqetësoni kaj shumë, nuk ka as pak rëndësi." Po gruaja ishte tronditur pa mas. "Po ne këtu me çfarë dua servirin darkat miqve?" "Mos u mërzit, nuk ka gjë. Ne kemi edhe serviset të tjera të drunta." Prifti mundohi të qetësonte zonjën. Pikërisht, atë kohë një turm i irrituar goditi derën e kishës me forcë. Prifti u ngrit në këmbë dhe eci drejt derës. Kur e hapi, vuri re një grup njerëzish që kishin rrethuar dy xhandar.
bashkë me të huajin që ishte strehuar tek shtëpia priftit një natë më parë. I trembur, i trupëruar, ai nuk gjente guxim as të ngrinte sytë. Njëri nga xhandarët përshëndeti priftin dhe nisi t'i fliste me respekt. I nderuar kardinal. Po atë çast, edhe Jean Valjeani deshte të thoshte diçka. Por xhandari u kthye gërsisht. Mbylleti. Mos guxo të hapësh gojën para kardinalit. Jean Valjeani u çudit dhe u tulat më fort. Ai burri thjesht që i kishte hapur portën ku kishte pasur aq shumë nevojë, nuk paskërcënjë një prift i thjesht lagjeje, por një kardinal i nderuar nga të gjithë. Pikërisht atëherë prifti nisi të fliste pa u lënë kohë të tjerëve të bënin shpjegime. I nderuar miku im Jean Valjean, ta dini sa u gëzova që u parë sërish. Po unë ju kisha thënë edhe shandanët argjënd, pse nuk i morët? Fjalët e priftit e hutuan për fare të mjerin Jean Valjean. Do kishte dashur shumë të thoshte diçka, por e kishte të pamundur të hapte gojën. As syt nuk i çonte dot, por vazhdonte t'i mbante për dhe. Xhandari u përkul me respekt para priftit dhe duke treguar me kokë Jean Valjeanin tha: "Pas ka thënë të vërtetën, ne kujtuam se na gënjeu." "Pse, çfarë ju tha zoti Jean Valjean?" pyeti prifti. "Po ne kujtuam se ai kishte vjedhur këto argjendurina, pa i këngulte se ai kishte dhuruar ju. Ai është një kriminal i rëndom të madhëri, ndaj ne nuk i besuam, por resollëm më një herë këtu, t'ju ballafaqonim." Pasi e dëgjoi xhandarin deri në fund, prifti nisi të fliste me qetësi. "Zoti Jean Valjean ka të drejtë, këto sende ja kam dhuruar unë vetë." "Atëherë, ne nuk kemi më punë me të, mund t'a lëmë të lirë?" Prifti vuri buzën në gaz. "Pa tjetër që po." Xhandarët i zgjidhën duar Jean Valjeani dhe e lanë të lirë. Jean Valjean kishte mbetur në vend i hutuar. "Pra, jam i lirë tani?" "Po pa tjetër," ju përgjigj xhandari i cili kishte ndryshuar sjelljen me të pas fjalëve të priftit. "Ju po largoshit me vrap dhe nuk na e vut veshin kur ju tham të ndalonit. Ne dyshuam nga kjo sjellje dhe menduam se bëi fjalë për një vjedhje. Ndaj dhe ju arrestuam. Por tani gjithçka është e qartë. Ju kërkojmë ndjes, zoti Jean Valjean." Pasi e lanë të lirë, xhandarët përshëndetën me respekt priftin dhe shkuan në punë të vetë. Jean Valjeani nuk po gjente fjalë të fliste, vetëm shihte me mirënjohje priftin, i cili ju afrua dhe i foli në vesh: "Mos harro, më premtove se paratë këtyre sendeve do t'i përdorësh për të nisur një jetë ndershme." Jean Valjeanit nuk e kujtoi të kishte bërë një premtim të tillë, por nuk ishte si të kundërshtonte njeriun që e kishte shpëtuar. Vetëm i hodhi atij një vështrim të çuditur. Prifti me pusqeshjen që e karakterizonte, i hodhi dorën në supë me dashamirësi dhe i tha: "Shko mik i dashur. Uroj që tani jetë utje, të ruhesh nga çdo e keqe. Të priftë mbara dhe Zoti të ndihmoft. Mund të vazhdosh tani." Jean Valjeani, pasi e falënderoi qindra herë me mirënjohje të thellë priftin fisnik, u largua që andej dhe vazhdoi në rrugën e vet. Një mesoburr rreth të 50-tave me vranga të thella në fytyrë ecte qetësisht nëpër rrugët e Montros. Në fytyrë i kishte lënë gjurmë më të jeta e vështirë dhe ndërsa në vështrimet e thella lexohej përvoja e viteve të gjata. Megjithatë, një buzëqeshje babaxhane e ende në fytyrë, e ndërsa syt i ndrisnin me dashamirësi. Ja, ky ishte Jean Valjeani,
burri që kishte ardhur e ishte vendosur në këtë qytet pak muaj më parë. Në qytet ku çdo e njihte me emrin Gja Madeleine. Ditën e parë që kishte ardhur në qytet në ndërtesën e bashkisë, kishte rënë një zjarr i llatarshëm. Gjithë njerëzit vraponin të lëmërisur. Shumë shpejt, flakët kishin nisur të lëpinin qiellin. Po ndërsa të gjithë përpiqeshin të iknin sa më larg, një zë nga turma i sterpi që të gjithë. Brenda ka fëmijë, dikush t'i shpëtoi. Shpëtoni, shpëtojini. Po një zë tjetër u përgjigj pa pikë shpresë. E kush mund t'i afrohet një zjarri të tillë? Por pikërisht atë çast, një burr nga turma hoqi xhaketën dhe u bë gati të hidhej mes flakëve. Ky burr ishte Jean Valjeani, dora vet. Të gjithë mbajtën frymën dhe po prisnin me ankth çfarë do të ndodhte. Jean Valjeani panguruar shumë u hodh mes flakëve. Do t'i gjej dhaj i gjori, u dëgjua një zë i mbytur. Flakët vazhdonin të përpinin me shpejtësi çdo anë të ndërtesës. Koha sikur kishte ndalur e nuk kalonte. Turma shqetësuar kishte nisur të humbte shpresat për jetën e fëmijëve dhe të atij të panjohurit që ishte hedhur mes flakëve për t'i shpëtuar. Një zë preu si me thik heshin e rënd që kishte plakosur. Ja, ja i pash, janë atje në mes të shtëllungës së tymit. Po, po, po dalin. Fëmijët i ka marrë në kra. Turma nisi të gumëshinte. Se cili mundohi të shite më qartë se çfarë po ndodhte. Mes tymit e flakëve doli Jean Valjeani. Fëmijët i kishte me vete në kra. Ishin bërë bloz e tërë, por nuk kishin dëmtime të rënda. Turma nisi të duartrokiste. Ndërsa Jean Valjeani uli në tokë fëmijët e friksuar, të cilët pasi u kollitën për një copë herë nga tymi dhe bloza, erdhën në vete me të katra vrapuan drejt prindërve të tyre. Ata ishin fëmijët e një togeri të gjandarmërisë, i cili jetonte në katin e poshtëm të ndërtesës së bashkisë. Jean Valjeani ishte shpallur heroi i ditës tashmë. Gjithkush fliste për ta dhe për guximin që kishte treguar. Mirpo, askush nuk e ndjeu të nevojshme të pyeste se kush ishte e nga vinte ky i panjohur. Madje as gjandarët nuk e panë të arsyeshme t'i kërkonin letër njoftim a ndonjë dokument identifikimi tjetër, ndërsa i shprehnin falënderimet.